Kryeministri i Vendit Edi Rama teksa ka marr pjesë në punimet dy ditore të samitit të 11 ndërkombëtar dhe mbarkombëtar të Institutit të Alp Shkencave, ka thënë se nuk ka një regjistër konkret të numrit të përgjithshëm të shqiptarëve të cilët jetojnë dhe punojnë jashtë vendit. Kryeministri i Vendit Edi Rama teksa ka marr pjesë në punimet dy ditore të samitit të 11 ndërkombëtar dhe mbarkombëtar të Institutit Alp Shkenca ka thënë se sot nuk ka një regjistër konkret të merave dhe numrit të përgjithshëm të shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit, duke përfshirë këtu edhe shkencëtarët shqiptarë. Rama shtoi se situata në Akademinë e Shkencave është tronditëse, gjë për të cilën po punohet për riformatimin e saj. Është tronditëse që Akademia e Shkencave të Shqipërisë sot mos ketë një regjistër të gjithë atyre që bëjnë ose përpiqen të bëjnë shkencë dhe që janë shqiptarë dhe që jetojnë kudo qoftë në globë. Mos ketë një regjistër të vendodhjes, të aktivitetit dhe mos ketë asnjë kontakt. Sigurisht që kjo bëhet më pak tronditëse, po të mendosh që vetë shteti ynë nuk i ka të numëruar dhe nuk i di ku i ka shqiptarët jashtë atdheu. Akademia e Shkencave sot në Shqipëri është pamja më kuptim plot e rënimit të gjithë sistemit të të bërit shkencës në Shqipëri. Dhe gjeneratet reja janë sot në gjendje që të flasin edhe për ujrat, edhe për yjet dhe jetojnë në diasporë.